Festivali i filmit Ekrani i Artit është një nga evenimentet që ka hyrë në rrugën e traditës, duke pasuruar gamën e larmishme të aktiviteteve kulturore që mbahen në Shkodër. Në ditët e para të qershorit u organizua edicioni 7 i tij, por gjatë ditëve të festivalit Shkodra priti vepra të video artit, filmi të shkurtër e të gjatë, dokumentare fiction, punime nga artistë vendas dhe ndërkombëtar. Ato u shfaqen në disa mjedise dhe institucione të kulturës si Art House, Galeria Arteve, Vendi i Dëshmisë dhe Kujtesës, Qendra Rinore Arka, Auditori Franceskan, Galeri Oda, Kalaja Rozafa. Qysh në edicionin e tretë ne kemi dal nga ajo që ishte kinemaja Rënoj në formënërë e Shkodrës, që nuk po funksionante si kinema, dhe kina vendos të shpërndajmë festivalin në përëborët e familjeve, në Teatrin Migjeni, të muzeet e nërëshëm, nga Galeri Arteve, të Muzeu Marubi, të Muzeu Historik, Vendi i Dëshmisë i Kujtesit, cili prap edhe këtë vit do tjetë protagonist. Pra ideja e një festivalit i cili e përqafon qytetin në pikat nërëshme të ti, met e rëndësishme për festivalin tonë. Rrisia edicionit të 7 padyshim ishte rihapja dyerve të Kinema Republika dhe rikthimi i publikut shkodran në të për të shijuar filmat pjesë të festivalit Ekrani i Artit. Kjo nuk është thjesht një rivënim punë kinemas, kjo është një rikthim i hapësirës publike të gjithë kinemas, kjo është një rikthim i emrit. Kinema Republika është një simbol, shumë dhe emri, kështu që është një mesi i madh. Mendoj për Shkodrën është rikthimi i një tradite, një historie, njëkohësisht edhe sot me kënaqësi them se kemi një nga salat, do thoja, teknologjikisht më të mira. Si projektori është ndoshta nga më të mirë që kemi në Shqipëri, ai jemi akoma duke punuar, por përfituam nga rasti për ta ofruar këtë hapësirë për një nga aktivitetet më të rëndësishme që Bashkia Shkodër mbështet, siç është Ekrani i Artit. Është një rast shumë i mirë për artistët shkodranë, artistët huaj, artistë shqiptar të japin më të mirën e tyre në kinema. Dhe kjo është arsye pse ne hapëm dyert pak përpara se sa të përfundojë, do thoja, unë gjithë sistemi i kinemas. Një punë e jashtëzakonshme në një kohë rekord për ta transformuar kineman nga punëtori më i thjeshtë deri te drejtuesit dhe teknikët që kanë bërë këtë. Ka qenë një gjë krejtësisht jashtë limiteve, do thoja, të bërjes një pune. Jam shumë i kënaqur, jam shumë mirënjohës për gjithë ata që kanë punuar që ta bëjnë një kohë rekord të vlefshëm për qytetin. Unë besoj se do vazhdojmë aktivitetet më tejshme dhe me filma shumë më interesant edhe më të ashtu hapur për publikun. Por letë shiojmë këtë kohë Ekranin e Artit që është një nga eventet kryesore të qytetit. Nën titullin Solitude and Multitude, filmat e edicionit të si vjetëm erdhën si një eksplorim i dy skajeve të pandashme të ekzistencës njerëzore, ku vetmia dhe shumësia, individi dhe komuniteti, thjeshtësia dhe kompleksiteti, intimiteti privat dhe dimensioni publik përvijohen mes nuancash, kalimesh e sfumaturash të panumërta. 7 vjeç është një moshë mirë për një festival. Ina lat vegjel e të ri, po është një moshë mirë, konsoliduar si e thata ti. Për mua është diçka shumë e bukur që këtë edicion ne i hapim në Kinema Republika. Është shumë e rëndësishme që kinemaja është një hapësirë publike. E kena thënë qysh në edicionin e parë të festivalit që Shkodra ka nevojë me e konsideru kineman si një të mirë publike. Dhe kinemaja hapun me këtë emën, mendoj që është një augur mirë edhe për festivalin. Puna për festivalin fillon 8 muaj përpara. Pra ne sa po marrojmë një edicion, fillojmë dhe mendojmë për festivalin tjetër. Kështu që mas këtyn e 5 ditëve ka shumë punë. Ka shumë punë, ka shumë kërkim. Është një skuadër njerëzi që punojnë. Duhet patjetër pasion, por duhet edhe mbështetje. Këtë vit kena pas mbështetje edhe nga Ministria e Kulturës, Ekonomisë dhe Inovacionit, edhe nga Bashkia. Kena pas disa mbështetës të tjerë, të cilët e kanë bërë të mundun realizimin e këtij festivali. Gjithmonë është një sfidë festivali, gjithmonë ka të papritura, ka probleme, por mendoj që edhe nga eksperienca këtyre viteve kemi arritur me babash një grup filmash, videosh, biseda që do ketë performancash. Ky është festivali i parë që ka një titull. Dhe titulli është Solitude dhe Multitude. Është një titull që tenton me babash kë dy skaje të ekzistenciale të njeriu, vetmin edhe qenën pjesë një komuniteti. Po edhe një komunitet që jeton mrena se cilit për njerëzit, se gjithë se cilit, gjdo individ, edhe në vetmin e ti, ka si tu shumë sfumatura.
Kështu që kjo është sitush një nërë veçantat. Vetë eksperienca spektatorit në kinema është një eksperiencë shëthëret sa vetmina ati që shëndron për baldi imazheve lëvizëse, kur dritat për rreth fike në ndizet e vetmja drit e ekranit të malë. A që dhe nevojën për të qënë pjesë e gumëzhitjes së salës së mbushur plot me spektator edhe nevojës për të bashkëndarë eksperiencën që kinemaja me magjinë e saj për cjellë. Myself, because that would be too boring. Pra përftejmë në Shqipë dhe njerë. Festivali Lider që do ishte pjesë një skuadër dhe për disa vite me radhë do të punonte për ndërtu në skuadër për cilën një pasim ku do të kena një videoprogram, është auditori i Franciskanëve, është galeria arteve, ku këtë rafoj qytetin në shumë dimensione. Gjithmonë është një sfidë, janë edhe vullnetarë të cilët edhe këto janë pjesë shumë rëndësishme. Shpeshere kena fa në mërë ndezën këtë rolë, po mërë të një pranë ndezën. Filmi që të shohim sot nuk është një film, është një montaj, performance live, po një kosisht, pas regjistrimit, u mërej se mund pas limitu dhe isha vetëm në ditët në vazhdim gjithmonë për Institutin Luqe, do i Alisher Orvajr, që ndërko ka fituar aktor që inaugurohet është sjell nga Paolo Prevost dhe Ana Kekezi. Është vërtet një si që sot kinemaja janë hapë si një aksin publike. Mendoj që njërë gjanë që ka pësumë një damë dhe Shqipinë e këtune vide dhe ka qenë aksin nga publike. Publike. Aksin nga publike si aksin që ka nevoj për bashkëndamjen e eksperiencave u njerëzit bëhen bashkë, regulohen bashkë, respektojnë unitetin në aksin publike edhe në këtë nërë kryojnë atë që është komuniteti. Kinemaja u ba, dhe të ashti duhen ba ato që e frekuentojnë këtë nërë. Duhen ba njerëzit që vinë në kinemaja dhe e konsiderojnë këtë si shpinë e tyne. Dhe menoj që kjo hapje e shpresoj të jetë një angurë një, kur e shoftë mund shumë poshtë dhe si për kinemaja me njerëz, menoj që kjo mund tjetë një rrugë mirë për kinemaja që po hapët. Një farë mënyrë dhe arti nuk mund të mos e ndinë këtë dramë. Nuk mund të mos e ndinë qoftë edhe dramën e pamundësisë së tij për të dhënë një kontribut aty ku ka një konflikt, aty ku ka një ndinje. Por një farë mënyrë është shumë më mirë një art i cili reflekton një pamundësinë e tij, sa një art që e harron të ndinjesh, sa një art i cili nuk don me pas punë me dramat e shoqërisë njerëzore. Thank you.
kënaqësi të kthehem në Shkodër, është bërë si tradit tani që një herë në vit unë duhet të kthehem këtu për të qenë pjesë e këtij festivali. Natyrisht roli im këtë vit ka qenë shumë më i vogël se vitin e kaluar. Po atmosfera është e mrekullueshme, shumë dëshmëria e filmave është më e madhe se vitin e kaluar dhe është kënaqësi të shohësh kaq shumë artist, regjisor, filmbërës të rinj dhe jo të rinj që vijnë nga shumë vende të botës në Shkodër për të përjetuar ditët e këtij festivali. Këtë vit kontributi im ka qenë shumë modest, le të themi. Ne nisëm vitin e kaluar një praktikë të re në cilën ne ftojmë institucione të cilat merren me ruajtjen apo komisionimin e punëve në video ose filmave të artistëve. Vitin e kaluar, si pjesë e programit, kishim ftuar një institucion të tillë nga Suedia, që quhet Filmform, kurse këtë vit kontributimi kishte të bënte me përzgjedhjen e një numri videosh të cilat u shfaqen te Art House nga një institucion i ngjashëm në Itali që quhet In Between. Ata janë shumë interesant sepse jo vetëm ruajnë videot e artistëve, por edhe porosisin punë të reja të këtyre artistëve. Dhe kjo jep mundësinë që të krijohet një pamje më e gjerë e se si artistët punojnë sot me video. Ata, megjithëse janë të vendosur në Itali, nuk punojnë thjesht me artistë italian, por punojnë me artistë nga gjithë bota. Dhe kjo është një mundësi shumë e mirë për të sjellë një pjesë të atij koleksioni këtu. Ajo që më gëzon mua shumë është që çdo vit ka artistë të rinj shqiptar, të cilët i shtohen festivalit. Natyrisht disa prej tyre kanë marrë pjesë në disa edicione, por çdo vit ka nga një emër të ri, ka më shumë se nga një emër të ri, punët të cilëve i shohim si në kinema ose në pjesët që janë më shumë ekspozitë, le të themi në galerinë e arteve apo në Art House apo te Arka. Dhe këtë vit është kënaqësi të shoh sërish që festivali hapet, shtrihet sërish në qytet. Nuk është thjesht vendosur në kinema, por është në disa vende duke aktivizuar qytetin, le të themi. Pjesë e festivalit ishin edhe ekspozitat. Letra në Art House ishte një prej tyre me autore Nora Bxhetën. Praktika e Norës merr formën e ujit frymzuar nga udhëtimi i saj në Angli, në fëmijëri edhe nga identiteti i saj si shqiptare. Nora punon në mënyrë intuitive me materiale organike të mbledhura gjatë udhëtimeve të saj. Këto materiale hyn në një proces të përsëritur ritualist të hidratimit dhe dehidrimit, algat e detit, rëra, argjila, metali, pjesë të biçikletës, çelçi dhe kockat janë ndër materiale që shfaqen në veprat e saj. Është ekspozitë si shumë personale edhe kam shumë punime e tonë edhe kam qef për njerës me pa edhe me një si dësha dhe për vete. Edhe qëfar të thotë kjo? E ta punime thohet shumë për mua atër për mua thonë shumë e tërës duhet me thonë te për vetë, për ta, për fjallën. Sa kohë ke punuar për këtë ekspozitë? Qysh janarë kam punuar në ta punime. Po i ke realizuar në Shqipëri? Do në Shqipëri, do në Londër. Më folë pak, si ka që kjo ekspedit në thonë za për ty në Shqipëri, qëfar ke fotografuar, ku ke që, në cilat vënde, ke përshkuar? Po, i to e kam fotografuar në Leqenje Shkodërs, ka mërësisë e male ku kam jetua vetë, ku jeton familjen të me. Ndërko, Nor, më trego pak, ti jeton në Londër, po. Prej sa vitesh? Qish të vjetë që atër të është zëtë sa vjetë. Ndërkohë e fletë Shqipën kështu, ka që mirë? Mirë po, po. Si ndihesh? Mirë, po. Si është jeta në Londër? Jeta është shumë e shpejtë, veç e pëlqej vetë atje, se kam ujtë me shpesua vetë.
duket që nuk i ke shkëputur kontaktet me vendin tënd. Jo, am kanë qua print shpesh e tonë për së vjetë, se kam naj dhe me familjen dhe kam mujtë me mësu edhe që unë e më një. Veç pushimeve që bëjnë në Shqipëri çdo vit, a të lidh diçka tjetër me Shqipërinë në Londër? A ke diçka shqiptare në Londër? Çfarë gjën shqiptare në Londër? Po, kam edhe shoqe dhe shokt se jam njoft edhe me internet edhe familje në gjithasht. Cili është mesazhi i ekspozitës që kërkon të përcjellësh sot? Mesazhi është për me një se titële e ekspozitë është letra. Atër një atë fjallë më duket se më thuet shumë gjana për të tana punime. Ekspozita eksploron rolin kompleks të burokracisë në jetën tonë, duke përdorur imazhet metaforike dhe narrativën personale për të thelluar në temat e transformimit dhe proceset e padukshme që formojnë ekzistencën tonë. Këtë vit e hapim ekranin e artit edicionin e 7 me ekspozitën e parë personale të Nora Bshejc, një artiste e re nga Shqipëria e cila e ka aktivitetin e saj kryesor në Londër, ku ka studiuar dhe aktualisht jeton. Ne kemi pasur rastin ta njohim Norën vitin e kaluar në edicionin e 6 të ekranit të artit, ku ajo bëri një bisedë artisti, një artist talk këtu tek Art House, dhe këtë vit ne kishim dëshirë të aftonim atë, pasi jo shumë shpesh i referohet të otimit saj si fëmi nga Shkodra drejt Londrës, duke edhe në rrugë ilegale me ujnë, edhe ajo shpesh i referohet ujnë si një element transparent, edhe ajo e shfaqë edhe në punë të saja, duke përdorë gjamin, gjithashtu pasqyrat, videon, dhe i intervenon me fotografin, gjithashtu ajo përdorë edhe elementet që i grumullan gjatë otimive të saja, si argjilen, baltën, përdor materiale edhe mbetje të fosilizuara të kafshëve si kocka, duke parë edhe këto rrotull siç kemi koralin edhe vezën e peshkaçenit. Herë të filloj që Nora është një artiste e re dhe që është larguar një moshë shumë të vogël, është gjë shumë e mirë që ne më pru artistat e ri tek Art House, veç tek Art House po në Shkodër, duke qenë se Shkodra është po thonë epicentra e artit, sidomos e me këtë Art House-in që është hapë para disa viteve dhe që është një hapësirë shumë e mirë për ne, jo për ne, por edhe për artistat të tjerë. E veçanta e kësaj ekspozite është sepse Nora, si artiste e ri, përdor shumë mediume, ashtu siç është video arti, instalacioni, vizatimi, skulptura, audio etj. Dhe kjo gjë domethënë e bën si një artiste multimediale shumë të mirë dhe shumë të arritur. Ky vit shënoi edicionin e 3 të punëtorisë së koordinuar nga Melisa Paci, që shën nxënësit e shkollave nëntëvjeçare të dialogojnë me punën e një artiste bashkohore. Këtë vit, nxënësit e shkollave Ismail Qamali dhe Mitësia kanë punuar për një periudhë 6 muajore në dialog me veprën e artistes Claudia Lozi, dhe këto punime u shfaqën në Galeri Noda në Shkodër. Kjo është ekspozita e 3 që ne organizojmë në kuadrët e ekranit të artit. Është një ekspozitë që organizohet me fëmijët e dy shkollave në Shkodër, Mitësia dhe Ismail Qamali. Frymëzohen nga puna një artiste shumë dimensionale italiane, që quhet Claudia Lozi. Dhe mi punën e kësaj artiste, fëmijët për 6 muaj janë njohët me punën e saj, janë njohët me të. Dhe në fund kanë realizu punimet e tyne, që janë pjesë e kësaj ekspozite, që e kena titullu Gjeste e Dashurie, dhe merr titullin nga një ekspozit ma hershme e Claudias, që titullohet Ex of Love. Dashuria jo një dimensionale, dashuria shumë dimensionale në tana sfumaturat e saj, në tana shprehjet e saj, dashuria për vetveten, dashuria për një mik, dashuria për prindërit, dashuria për ambientin, dashuria për të bukurën, pra gjitha dashuria në gjitha format dhe shprehjet e saj. Patjetër që ka vend për fëmijët janë një pjesë rëndësishme e ekranit të artit, sepse në fund fundit edukimi, si thosh me artin, nis është qysh i vogël dhe vazhdojnë mandena në vijim edhe gjatë gjithjetës.
È il risultato di un progetto che abbiamo fatto parallelamente al festival. Jam ndjer shumë mirë teksa puna ime ka shërbyer si një motivim dhe frymëzim për ekspozitën. Kjo e fundit e vë fokusin tek ambienti, një disi që në rrethon, dhe sigurisht edhe tek dashuria që këta të rinj e kanë shprehur mjaft mirë përmes punimeve të tyre. Në këtë edicion të festivalit, ish-konsullata italiane mirëpriti një program të kuruar nga Jola Zoza me tre vepra në video, ndërsa u shoqërua nga ritmet e muzikës për gjatë gjithë kohës. Edicioni 7 i Festivalit e Kani Artit unë bështet nga Ministria Ekonomisë, Kulturës dhe Inovacionit, Bashkia Shkodër, Instituti Italiani Kulturës e të tjerë.